Ti, a ke marrë ndonjë ftesë eh, nga Big Brother? Nga si Big Brother. Nga këto që i kemi Se veç pasur edhe në Big ose Brother në kemi një met të pa të po, ardhshëm. Bruno. Uh, është është e vërtet që uh, ka marrë një ftesë Mirë. uh, nga Big Brotheri. Uh, madje tek Big Brother Kosova nuk ka marrë ftesë, por u promovova sikur isha një banor për të hyrë dhe madje kam kërkuar që mos më promovonin pa më kontaktuar. Uh, Okej. Është përdorur për marketing. Kurse te Big Brother i Shqipërisë po ka marrë ftesë, por uh, unë si personazh jam shumë si të thuash i drejtë edhe më besoni, ja u them me shumë ndershmëri, që në këtë Big Brother që u bë në Shqipëri këtë vit, unë mund të dilja edhe brenda 10 ditëve. Okej. Uh, a më tregon E pa drejt, besoni, e urej pa drejtësinë dhe më mirë dilja vetë si si njeri me nder, si thua, se sa të sakrifikoja të bëja një veprim të pahishëm uh, si Jozi ose të filloja të bullizoja, të prekja në gjëra siç bën uh, Gjibani, Gjesi, njëri e tjetri. Po. Kështu që pretendoj më mirë të rri rehat. E, Përfundimisht ta presim që ti me hi në Big Brother VIP Albania vitin e ardhshëm. Me kismet, të jemi mirë, të gjithë shëndosh e mirë edhe varet kush do ta fitojë nesër.